çfarë mund të bësh me 100 lek? Bli dy shek komodita me 50% ulje dhe merr një nga produktet e gjumit për vetëm 100 lek. Se çarçaf është dopjo. Dyja stë komodita, Jorgan komodita medium line apo batanie komodita. Ditove kape momentin, sasia është e limituar. Komodita Home, ndjehu komod.